فلا مضل له من يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. Vëzëndëruar, ky është mësimi dytë në shpjegimin e fetvas e Shekhu Lisa Min Temijes në lidhje me grupet të humbura. Në mësimin e kaluar, folëm për shkaqet përse kanë dalë grupet të humbura, e sqaruam të do në tërgum disa arsye, sepse normalisht mund da një pyte tjil edhe për para se të dalë kjo pyte në e dhamë përgjigjen që mos ketë nevoj dikush të ketë pyte në lidhje me të qështje. Pse kanë dalë grupet të humbura? Kjo u sqarua. Atëherë shpytur Shekhu Lisa Min Temije, Allahu më shiroft, për fjallën e profetit sallallahu alaihi wasallam në cilin ka thënë, do ndahet umeti im në 73 grupe. I kanë pyetur, i kanë thënë që janë grupet, edhe çfarë besimi ka çdo grup për këtyre grupeve. Edhe është përgjigjur Shekhu Lisa Min Temije duke thënë, Alhamdulillah, fillon falenderojnë Allahun e madhëruar fillim fare, pastaj thotë, ky hadith është hadith i sakt dhe i njohur. Ai është transmetuar në librat e sunetit, në librat e mesanideve, si suneti e Abu Daudit, Tirmidhiut, Nesajit e tjerë. Kurse mesanit ka për qëllim, domethënë musned, quhen ato libra hadithit, të cilat hadithi kanë tradhitura sipas emrit të sahabit. Përmend për shembull hadithe e Buhariut, gjithë vetë, hadithet e Aliut, gjithë vetë, hadithet e Omerit vetë, hadithet e Bekrit vetë, quhen mesanit. Thot edhe teksti i, domethënë, që i hadithi që ndodhet në këto libra të sunetit, suneteve është, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, u ndan çifutët në 71 grupe, të gjitha e në zjarë përveç një grupi. U ndan krishterët në 72 grupe, të gjitha e në zjarë përveç një grupi. Edhe do ndahet ky umet në 73 grupe, të gjitha e në zjarë përveç një grupi. Në një transmetim thuhet që i than, o i dërguar i Allahut, kush është ky grup i shpëtuar që do shpëtoka? Tha profeti sallallahu alaihi wasallam, është ai grup i cili ecën në atë gjë në të cilën jam unë sot edhe shokët e mi. Në një transmetim ka thënë, ai grup janë xhamati dhe dora e Allahut është mbi xhamatin. Ky është hadithi me transmetimet e veta të cilin e ka treguar i tregon të Shekhu Lisa Min Temije. Pastaj fillon e fletë rreth kuptimit hadithit vetë mia, e thot. Për këtë arsye thotë e ka përshkruar profeti sallallahu alajhi wasallam që grupi i shpëtuar janë ehli sunnet dhe xhamati. Fatikisht hadithi nuk thotë ehli sunnet xhamati si term. Por kuptimi është që ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam është kuptimi i fjalës sunnet dhe xhamati, sepse profeti sallallahu alajhi wasallam thotë grupi i shpëtuar janë ata që janë në rrugën time dhe në rrugën e shokëve të mi. Rruga e profetit sallallahu alajhi wasallam është suneti, kurse shokët e tij të cilët kanë rënë dakord gjithë në të vërtetën janë xhamati. El xhamaa. Për ne quhen ehli sunnet dhe xhamati. Domthonë ata të cilët ndiqën rrugën e profetit sallallahu alajhi wasallam dhe rrugën e sahabëve. Suneti është profeti sallallahu alajhi wasallam, kurse xhamati janë sahabët. Thot, prandaj profeti sallallahu alajhi wasallam ka përshkruar që ehli ata të shpëtuarit janë ehli sunnet dhe xhamati. Domthonë ata që ndiqin rrugën e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe rrugën e shokëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj thotë më mirë humul jumhur lakbar was-sawadul a'zam. Thotë këta janë grupi më i madh i njerëzve. Pse? Sepse ikën tre brezat e mirë dhe mbas tre brezave filluan dhe u përhapën bidatet. Bidatet në kohën e sahabëve xhawarijët kanë qenë. Mbas tyre dolën murxhijet. Në atë kohë gjithashtu dolën shiat. Mbas tyre pak dolën kaderijet. E kështu marrë të shpjegoj Ibn Temije më mbrapa. Qëllimi është domosdoshmë që grupet kanë dalë një nga një pak nga pak. Derisa u shtuan numrit tyre. Edhe derisa domosdoshmë mbaroi tre brezat, atëherë fillon u shfaq një grup plotësisht atë u shpalosëm atë të keqin e tyre. Domosdoshmë tre brezat e parë kanë qenë në rrugën e vërtetë, në cilën e ka përshkruar profeti sallallahu alajhi wasallam. E ka thënë brezi më i mirë është brezi im, pastaj ata që vinë mbas tyre, pastaj ata që vinë mbas tyre, pastaj do përhapet gjinjështra. Ndërsa, thotë Ibn Temija, pastaj thotë, grupet e tjera, u amel firak el baki, grupet e tjera, ata thotë, janë të përqarë,
janë dërguar nga e vërteta, ndiqin dëshirat e tyre, edhe çdo njeri prej këtyre grupeve në vetvete nuk arrin t'i afrohet grupit të shpëtuar në numrin e tyre. E jo më që dihet sa numri i grupit të shpëtuar. Por, domethënë ka prej këtyre grupeve që mund të jenë tepër të pakët. Domethënë nivet e mia këtu do vendosin një rregull përgjithshëm tregon që numri i grupeve të humbura, ata janë shumë, fatisht sa grupe janë? 72 grupe. Por ata nga që janë shumë grupe, për këtë arsye ata nuk bën kur një grup për ty të bëhet shumë. Bëhen pak, se në përçarë me një tjetrin. Kurse ehli suneti janë shumë. E para, e dyta, ehli suneti, dhe kjo është një lloj ideje shumë e rëndësishme. Ehli suneti pranon në gjirin e vet çdo musliman që dëshmon se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut, edhe se Muhamedi është dërguar i Allahut. Kurse ata nuk pranojnë në gjirin e tyre vetëm se ata njerëz të cilët janë si lloji i tyre. Domethënë, shembull, po të pyesësh mua tezilet e shariet, maturidit e më radh, ata thonë një person nuk mund të bëhet eshari ose maturidi ose mua tezili derisa aty moshin pjekurisat. Pse? Sepse Allahu sipas tyre nuk njihet me natyrën e pastër njerëzore, por duhet njohur vetëm anë të disa rregulla filozofike që kanë vendosur ata. Po se njoft Allahun ashtu, nuk je musliman ata. Dhe po si musliman automatikisht nuk je as në grupin e tyre, sipas tyre që është shpëtuar. Kështu që ata nuk e quajnë një person në grupin e tyre derisa ai të arrijë moshën e pjekurisë dhe derisa ti paraqitë argumentet e tyre filozofike, derisa ti pranoj ato. Udon edhe dhe argumenti për cilin flasin ata është argumenti filozofik për ekzistencën e Allahut. Dhe është një lloj argumentimi tepër i vështirë, i largët. Domethënë është që njohja e tij është tepër e vështirë për njerëzit. Kështu që sipas tyre nuk mund të quhet njeriu eshari, Mu'tazili ose Maturidi ose sipas llojeve të tyre të tjera, ngjashme këta, që ndjek filozofinë, nuk mund të quhet nga grupet e tyre derisa të njohë filozofinë. Kupton sepse besimi sipas tyre nuk mund të bëhet thjesht vetëm me natyrën e pastë që njeriu e njeh që ka një Zot nga natyra e tij e pastë në cilën ka krijuar Allahu subhanahu wa taala. Prandaj, që të hysh në grupet e tyre është shumë e vështirë. Kurse ai lëshën thonë ja, çdo person që lind, ai lind natyrën e pastë e Islamit. Kupton? Çdo person që lind, ai lind musliman. Nëse ka prindë musliman, akoma dhe më mirë. Kupton? Kur rritet ai quhet për ehli sunetit, derisa ai ta shprehë me gojën e vet që ai ka dhënë ehli sunetit duke shprehur ide të gabuara të akidës grupit të humbur. Kështu që ne e kemi që origjinat e njeriu është ai është i pastër, kurse ata kanë origjinat e njeriu që është i pist. Dhe nuk pastrohet vetëm se duke hyrë në grupin e tyre. Kurse ne kemi që në origjinë është i pastër, për këtë arsye ehli sunetit janë shumë, kurse grupet e humbur janë pak. Çdo grup vetvete, edhe pse ata janë shumë numër si grup, si grupe të gjithë së bashku, por çdo njëri prej tyre janë pak. Prandaj ka dhënë një lloj teorie të disa njerëz që thonë që Eshari pretendojnë që janë 95% muslimanëve, kjo është gënjeshtër, nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë që Eshari janë 95% muslimanëve, s'është absolutisht nuk është e vërtetë. Kush e njeh akiden e Esharive dhe e njeh mënyrën se si përpiqen ata të argumentojnë dhe kë quajnë ata Esharin në të vërtetë, ai nuk dyshon që numri i Esharive është tepër i pakët. Do nuk dyshon. Pa u futur fare të shikosh realitetin e njerëzve, do pa u futur fare të lëgjë, e nuk dyshon domosht që njerëzit janë larg se pse? Sepse që të bësh eshari, do të mësosh hilet e esharive për të deformuar argumentet e Kuranit. Nikoj që një person i thjeshtë nuk i njeh hilet e tyre kur lexon ajetin që thotë Ar-Rahmanu 'ala 'arshi stawa, mëshirues mbi arshin dron. Beson në mënyrë të drejtë për drejtë që Allah është mbi arsh. Kaq. Kjo është këtë lësunet. Kur ti bësh eshari, do mësosh hilet, do dish pse nuk ka këtë lloj kuptimi? Çka kuptimi ka? Qysh devijohet, si mund të deformohet ajeti, kupton? Edhe këto hilesh, ata i mësojnë mbasi mësojnë filozofinë, që njeriu nuk mund të bëhet për tyre derisa ai dalë nga sunneti dhe nga natyra e pastër. Për këtë arsye thotë Ibn Taymija që të gjitha grupet e tjera nuk mund të arrijnë çdo njeri për tyre t'i afrohet numri të sunnetit, e jo më tit saj. Prandaj edhe profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë që ehli sunnet kush janë xhamati. Grupi do numri më i madh i muslimanëve. Kupton? E them këtë lloj gjëje, domthonë duke ditë domthonë që shikoj sot në botën islame ka lloj grupesh. Kupton? Por ata të cilët janë akiden e pastër, ata janë shumica të dërmuese muslimanëve. Të thjesht akiden e pastër, nuk kanë nevojë për filozofira. Besojnë se thot Kurani dhe janë akiden e pastër. Kurse që të bësh për tyre, do të patjetër domthonë që dalësh duke mësuar filozofinë. Pasetot i mëntejmë jam.
Thot simboli këtyre grupeve, të gjithë grupeve të humbura kanë një simbol për bashkët. Thot shiaru adhil firq mufaraqatul kitabi was sunnati wal ijma'. Wallahi kjo është parim madhështor dhe kryesor shumë i rëndësishëm. Thot simboli dalluesi i dallon këto grupe të humbura, gjithë grupet e humbura, domethën këtu ne jepim të imi një rregull përgjithshëm. Do ta dish një person a është për historinë apo është grupi i humbur, ti e çelës. Merë këtë çelës dhe ma antiki, ke për të dalluar kush për historinë, kush grupi i humbur. Dhe kjo vëllai shumë e rëndësishme sepse kjo ka lidhje me grupin e harkistave, të cilët ata qenë grup të humbur dhe grup të ulzuar sipas shefit tyre. E sqarimi do vijë inshallah në vazhdim të fjalës së mëtimjes. Thot simboli të gjitha këtyre grupeve të humbur është që ata janë larguar nga Kurani, nga Suneti dhe nga Ixhmau. Ky është simboli i grupeve të humbur. Domethënë po e pe një person që ai largohet nga argumentimi i Kuranit. Nuk argumenton me ajetet e Kuranit. Nuk argumenton me argumentet e Sunetit. Nuk argumenton me Ixhmau në umetin Islam, por i hedh poshtë argumentet e Kuranit, hedh poshtë argumentet e Sunetit. Hedh poshtë Ixhmaun, e çfarë është? Thotë Ibn Taymija, ky është simboli i grupeve të humbura. Prandaj thotë vazhdoni Ibn Taymija thotë femen qale bil kitabi was sunnati wal ijma' kana min ahli sunnati wal jamaa. Prandaj thotë kush hecën me Kur'an dhe me Sunet dhe me Ixhma, ai është prej ahli sunnet dhe xhamatit. Ky është pjesa e dytë e rregullit përgjithshëm. E para është simboli i grupeve të humbura është ata largon me Kur'anin, nga Sunetin e Ixhmaut, kundërshton Kur'anin dhe Sunetin e Ixhmaut. Kurse simboli i sunetit është që ata hesin mbas Kuranit, sunetit dhe ixhmaut. Kjo që po e bën një person që ai hesin mbas Kuranit, sunetit dhe ixhmaut është për sunetit. Edhe sigur ta akuzojnë shumicë njerëzve për diçka që s'është vërtet. Edhe në të kundër, nëse shikoni një person që i kundërshton Kuranin, sunetin dhe ixhmaut, edhe sigur pretendon gjithë dynjaja që është për sunetit, ai nuk mund të jetë për sunetit. Sepse ai suneti nuk pranon pretendime. Por ti jesh për sunetin duhet ndjekësh ato tre parime, Kur'anin, Sunetin dhe Ixhmaun. Ky është rregulli i përgjithshëm që trojmë Ibn Taymija dhe ky është rregull shumë i rëndësishëm. Thot simboli i tyre është largimi nga Kur'ani, Suneti dhe Ixhmaun, sikurse thot kush hesën mbas Kur'anit, Sunetit dhe Ixhmaut, ai është për sunetin. Shikoj tash këta harkistë, shembull, po them si shembull. Ata e quajnë bidatçi çdo person që kundërshton Rabi el-Medhalin. Po e kundërshton Rabi el-Medhalin ti e bidatçi thonë ata. Dhe kjo vallahi kjo është humbje e madhe. Edhe do vi sqarimi këtu te faqja tjetër po e fjalës së mëtimjes lidhur me këtë çështje. Edhe unë këtë fetva të mëtimjes e kam përkthyer në gjuhën shqipe, edhe është me titullin grupe të humbura, a keni? Edhe ka stile për harkisat e kam përkthyer, sepse di shumë mirë që ata kanë bërë Rabi el-Medhalin dhe disa të tjerë si punë e tij i kanë bërë profet. Kanë ngel vend të thon sallallahu alaihi wasallam. Vetëm kjo këngë, vetëm këtë, sepse çfarë thon ata është fe, çfarë nuk e thon ata nuk është fe. Po thon ata diçka, nuk diskutohet, po nuk e thon ata ose kundërshton ata, nuk diskutohet që shkumbi sipas tyre. Dhe kjo nuk është kjo akide e sunetit xhamatit. Kjo lloj akide që ata pretendojnë, kjo është akidia e grupeve të humbura. Do vi seri më mbrapa. Qëllimi këtu është që ata kanë nxjerr nga ehli suneti ata persona që besojnë Kur'anin, Sunetin dhe Ixhmaun dhe hesin mbas tyre tre parimeve. Edhe kanë futur te ehli suneti ata persona të cilët kundërshtojnë Kur'anin, Sunetin dhe Ixhmaun. Kështu që për ta ehli suneti quhet çdo person i cili mbështet një person filan fistekun, kushdo qoftë ai, qoftë nga dietar më mëdhenj të kësaj kohe, edhe kundërshtari ehli suneti ai është ai që kundërshton filan fistekun, kushdo qoftë ai, dietari më i madh i kësaj kohe ose çdo lloj kohe tjetër. Po e kundërshtohë filanin, ti e për bidatëshive, po se kundërshtohë filanin, ti e për sunetin, kjo nuk e gjithëson të kejnë sunetin, i Ibn Taymija thotë kush hesën basë kërën sunetin i Ixhmaut, a i është për ehli sunetit. Kurse këta thonë kush hesën me mendimin e filanit dhe fistanit, a i është për ehli sunetit. Kush hesën me mendimin e filanit dhe fistanit, a i nuk është për ehli sunetit. Kështu që parimi i tyre është tjetër, kurse parimi i ehli sunetit është krejt tjetër. Prandaj këta, kjo është problemi i tyre, një problemi i tyre madhështor që ata janë larg akides dhe besimit dhe menhexhit të vërtetë të ehli sunetit dhe xhamatit. Edhe pse pretendojnë me gojë më shumë se çdo kusht tjetër. Pastaj Ibn Taymija kalon një çështje tjetër. Thotë wa ma ta'in hadhihi al-firaq. Thotë për sa i përket çështjes së përcaktimit të këtyre grupeve. A ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam që grupet e humbura, tash këy Ibn Taymija foli për grupin e shpëtuar. Tregon një kush grupi i shpëtuar, parimin bazë. Tash kush janë grupet e humbura? Kush janë ato 72 grupe? Thotë përcaktimi këtyre 72 grupe. Ky është 1 për 72, ky është 1 për 72, ky është 1 për 72.
Kjo nga në fetare, thot i me të mija, të regon të shqitot, në këtë qërështje kanë shkruajtur disa liber, disa njerëz, dhe i kanë përmëndur liber të tyre, por, thot, ta përcaktosh me në mënyrë të prejër, thot, që kjo grup është një për 72 grupeve, kjo ka nevoj për argumente fetare. Nuk mund thush ti, që profetis së nëzëm, kër ka thënë 72 grupe, ndër të 72 grupe ka pas për qëllim dhe të grupë. Se ti po flet për atë që ka pas për qëllim profetit sallallahu alajhi wasallam. Mund thuash që ky grup është i humbur. S'bëhet fjalë, po do të thënë që është i humbur. Por thosh që këtë ka pas për qëllim profeti sallallahu alajhi wasallam ndër 1 për 72 grupeve nuk është saktë. Pse? Tregojmë të njëjtë disa fakte, pse nuk është saktë të thuash që ky është 1 për 72 grupeve. Tregon disa argumente. Thotë, kjo ka nevojë për argument, domthonë kur ti thua që ky është 1 për 72 grupeve që ka pas për qëllim profetin sallallahu alajhi wasallam kur përmend grupet, kjo ka nevojë për argumente fetare. Edhe argument ne kemi për Hawarijët, po, kurse për grupet tjera nuk kemi argumente të sakta. Por Hawarijët ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam që ata janë grupi humbur. Edhe i ka thënë sahabeve sikur ti mbrije unë ata do t'i luftoj ata siç duhet luftuar do t'i vrasë si popullin e Adit. Edhe ka thënë sikur ta di ai person që do të luftoj favoritë se çfarë shpërblimi ka tek Allahu në luftën kundër tyre, ta di se shpërblimi i madh do t'i lindë punë të mirë. Domthonë do mbështesën ta e punë që ka bërë ka luftuar favoritë, ta ai shpërblimi i madh ka tek Allahu subhanuhu teala. Ai lufton favoritët. Edhe ka thënë dia, kurse për grupet e tjera nuk ka argumente të sakta. Jam përmendur disa ndje për kadrit e mëradh, mirëpo të disa dietar nuk janë të sakta. Pasa të dhëmë të mija, fe inë Allah harrëmën kaule bila ilmin umumën, o harrëmën kaule ali bila ilmin khususën. Dhe të Allah i më dhurë ka bërë haram, që të flasësh pa dije në përgjësi, dhe ka bërë haram të flasësh pa dije për Allah në veçanti. Kështu që kur thua ti që profetis sallallahu alaihi wasallam, që i ka është palja, dhe i ka thënë Allah i më dhurë ka të reguar që 72 grupe në të humbura, thua është ti që Allah ka pas për qëllimi të 72 grupe, në dërë të tjera, këtë grup, kjo ka nevojë për fakte. Edhe po qëse ti nuk e fakti nuk lejohet të flasësh për Allahun pa dije. Sepse Allahu i madhur ka thënë: "Qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minhu ma batan wal ithma wal baghy bighayri al-haqq tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun thuwai Allahu ka bër haram immoralitetin e dukshëm të sheht, gjunafe të tjera, pa drejtsinë, ti bësh shok Allahut pa pasur fakte dhe normalisht nuk ka askush fakte, e të thuash për Allahun të që nuk e di." Të thuash për Allahun që nuk e di, kjo është kujtimi më të rëndë. Gjithashtu ka thënë Allahu më dhuar, ya ayyuha an-nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wa la tattabi'u khutuwat ash-shaytan innahu lakum adu mubin. Inma ya'murukum bis-su'i wal-fahsha'i wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Thuaj o njerëz, hani për asaj që ndodhen tokë halal të mirë dhe mos ndiqni habat e shejtanit, ai për ju është armiki i qartë. A ju urdhëron juve për të këqija, për imoralitet dhe të thoni për Allahun atë që nuk e dini. Dhe të thoni për Allahun atë që nuk e dini. Këto janë dy argumente që i përmendin Ibn Tejmija, me anë të cilave i dëshiron të tregojë domthonjë që nuk lejohet ti përcaktosh grupe të humbura që thosh, "Ky është një prej atyre grupeve që ka përmendur profeti sallallahu alajhi wasallam." Por thuaj që ky grup është i humbur. Pse? Tregon faktet fetare pse është i humbur. Nëse thuash që ky grup është ai për cilin ka pasur qëllim profeti sallallahu alajhi wasallam, kjo nuk është saktë. Edhe përmend gjithashtu Fjallë Allah më dhurë, o la të këfu ma lejtë se le kebi ilmë, mos ndiqë të që nuk e di. Gjithashtu, thotë me të mje, shumë për njerëzve të regojnë për këto grupe, thotë dhe kasin me hamëndje dhe me dëshirë, me ndike dëshirë, shumë thotë, të ashtë delim të mje një argument tjetër, thotë, kur thotë, 72 grupe të më kush janë, të ashtë, gjithë kush mund pretendoj për grupin e vetë, që grupin e vetë e shpëtuar, kurse grupe të janë të humbura, e kasin me hamëndje. Edhe mund të quhen shpëtuar shembull mua te zëri thonë ndemi shpëtuar, kurse ehli sunnitë janë sunnitë vërtet janë të humbur, janë për çdo dy grupeve. Kështu që mund të flasësh çdo kush, domosdoshmë çdo kush. Prandaj me të mia ka treguar këtë gjë për të mbyllur portën që mos dal dikush dhe mund ta thosh çdo kush të lëgjë. Ka thënë profeti ose 72 grupeve në zjarr dhe na thotë ne ehli sunnitë ju jeni në zjarr, jeni për 1 për 72 grupeve. Dhe ne i themi, kjo ka nevojë për argumente. Sepse këtë gjë mund ta prandosh çdo kush. Ne themi për ju që jeni grupe të humbura, kurse ju thoni për ndemi grupe të humbura. Fakte ka, jo s'ka. Atëhere, përcaktimi i 72 grupeve të humbura me hamendje nuk lejohet, sepse normalisht të mund të përdorë çdo kush për kundërshtarët e grupit të tij. Këtë do të bëjmë tani. Kështu do të pasoj do të bëjmë tani dhe thot shumë. Fejej al ta'ifatu wal muntasibati ila matbu'il mualid lahu huma husnul jamaa. Kështu që ky person që përcakton këto grupe të humbura
grupin e ti, edhe ato të parin e grupit ti, të cilën e ndjekin këta njerëz dhe i armiqësojnë dhe i duan njerëz për hir të ti, këtë grup, me të parin e tyre, ky person që përcakton grupet e quhen ehli suneti. Edhe kush e kundërshton këtë grup i quhen bidatçi. Por kjo është humbje e qartë, thotëm të mia. Sepse ndjekësit e të vërtetë të sunetit nuk kanë asnjë ndjekës tjetër përveç profetit sallallahu alaihi wasallam, i cili nuk flet nga dëshirat e tij. Por thot vetëm atë që shpallet prej Allahut. E cila është detyrë për të besuar dhe është detyrë që një të bindet urdhave të tij. Edhe kjo lloj grade nuk i takon askujt tjetër, asnjë imam i tjetër përveç profetit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që çdo çdo të mendimi e thot çdo kush e bën atë grupin e tij, thot ky është ehli suneti dhe të parin e tij ky është ai që duhet dashur, duhen urry njerëzit për hir të tij. Përveç profetit sallallahu alaihi wasallam, por thot ata që ndjekin të vërtetën dhe sunetin nuk kanë njëri tjetër përveç profetit sallallahu alaihi wasallam që ndjekin plotësisht. Nuk kanë njëri tjetër. Thot sepse profeti sallallahu alaihi wasallam që nuk flet nga dëshirat e tij, por flet vetëm atë që i shpallet prej Allahut dhe është detyrë të besohet lajmi i tij dhe të zbatohet urdhri i tij. Dhe kjo lloj grade nuk i takon asnjë personi tjetër përveç profetit sallallahu alaihi wasallam. Por çdo njeri prej njerëzve mund të merret për fjalës tij dhe mund të lihet përveç profetit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj do të më të mia shoqë thot fjalë madhështore kjo. Kjo është thelbi i problemit të tyre. Thot, prandaj thot kush e vendos një person përveç profetit sallallahu alajhi wasallam dhe bën atë e bën si thosh epiqendër. Kush vendos një person në mes të grupit të tij dhe bën epiqendër, i do dhe i urren njerëzit në bazë të tij. Edhe i thotë çdo, kush bën një person përveç profetit sallallahu alajhi wasallam në epiqendër që e do atë dhe thotë dhe konsideron çdo kush, çdo kënd që e do këtë person dhe përputhet me të për ehli sunetit dhe xhamatit dhe çdo kënd që e kundërshton këtë person për bidatçive dhe njerëz të humbur, thot ky është për bidatçive dhe njerëz të humbur dhe aty që kanë përçar musliman. Atë po shpjegoj në një fjalë më të njëjtë. Më të njëjtë thot, kush e merr një person përveç profetit sallallahu alajhi wasallam dhe e vendos në mes. U thot njerëzve, kush i bindet ti dhe i përputhet me identitetin, ky është për ehli sunetit. Kush nuk i bindet ti, nuk i përputhet mendimin e tij, ky është për bidatçive. Thotë më të mia kush e bën këtë lloj gjëje, ky është për bidatçive dhe për të humburve dhe për njerëz që kanë përçar muslimanët. Edhe vallahi, po betojmë në Allahun që është një. Edhe nuk quhem se kam thyer betimin tim inshallah me lejen e Allahut, që këta harkisa që kanë bërë Rabiel me Xhalin dhe disa se punë ti në këtë lloj forme. Po qëse ti do thuash për të që e ka gabuar në çështje, për ta ti ke dalë nga ehlisë ke futur në xhenem. Kupton? Edhe nëse ti e lavdron atë, edhe sigurt ti të kesh probleme më dha ti e për ehlin e sunetit. Ne them kjo është tamam fjalë e shehur zemrën e mia si thot për këtë. E thotë më të mia këta janë bidatçit dhe njerëz të humbur, edhe ata që kanë përçarë muslimanë. Pse? Sepse Ibn Timia justifikon këtë gjë thotë sepse nuk ka asnjë person përveç profetit sallallahu alaihi wasallam që e meriton që të jetë epiqendra e njerëzve rreth të cilit rrotullohet dashuria dhe urrëti e njerëzve. Nuk ka. Nuk mund të ti, do të thotë që të bësh një person përveç profetit sallallahu alaihi wasallam ta bësh epiqendër. Dhe çmë çë justifikojnë ta? Thon, marrin disa fjalë nga selefët, të cilët ata fjalët e selefëve të vënë fare një fjalë, ka thënë një dietar, ka pas kuptimin e vet, ai nuk është shpallje, e ka thënë me qëllim, thot, kanë thënë për Imam Ahmedin, në shembull, Imam Ahmedi është imam i sunetit, kush e shani Imam Ahmedin, ai domethënë është bidatçi me radhë. Edhe këta thon, kjo tregon domthonjë që kush shan gjithashtu Rabiel Medhalin, sa Rabiel Medhali është imam i sunetit sot. Është imam Ahmedi atëherë, nikoj që është heihat, heihat. Shumë larg. Shumë larg Imam Ahmedi kur arrit në lloj grade, çau bë? U sprovua shumë. U sprovua shumë, kurse imami këtyre që pretendojnë ta për çau sprovua, e para, e dyta. Shehu Lisami ia i Shehu Themini përmend një çështje që është çështje don termash. Thot termi imam. Termi imam thot. Për kë përdoret? Ai ka pas lexuar ca njerëz që thoshin për Ibn Qudamah al-Maqdisi, që Ibn Qudamah al-Maqdisi është nga dietarët e mëdhenj të fikut. Libri i tij El-Mughni është një nga katër librat më të njohur, domthonë të fikut në gjithë botën islame. Jo botën islame, të dietarët janë katër librat më të rëndësishëm. Kupton dhe kanë vlerësuar shumë dietarët. Edhe Shehu Themini thot për Ibn Qudamah al-Maqdisi që ka shkruar këtë libër nga libra më të rëndësishme të fikut, thot nuk thuhet për të që është imam.
nuk thot për të imam, nuk i takon atij këto lloj gradhe. Fjala imam është për person siç është Ahmed ibn Hanbel, siç është Buhariu, njerëz tillë. Nuk i takon Ibn Qudamah këto lloj grade. Kurse këta e kanë ul, domethënë kanë çu për tok termin. Kanë çu aq për tok derisa e përdorin për rabin më tani dashur të di që senas dietar pas syn gradën e dietarëve. Le të lavdëroj kush doj. Subhanallah. Kanë dhënë një video tash janë ata në internet. Dhe tash i ra rasti për të folur, sikisha për të folur për ta, nuk është se më intereson shumë më marr me ta, kupton, po me qira tema. E kanë shkruajtur emrin tim aty ka thënë filani për mua Abdurrahimi, është miti i xhamive. Edhe valla ata janë përqeshur për çfarë bashk. Edhe çka kam përmend aty don kur kam folur për ta tek mësimet pseudo-selefistët, kam përmendur që në mësimin e parë ose dytë më duket, kam përmendur që ka pas prej, domethënë, prej njerëzë ditur që i quni këta xhamie, domthonë duke u nisur nga i parë i tyre Muhammed ibn al-Xhami, nga një prej të parëve të tyre, nuk vetëm i parë i tyre. Edhe thashë i quni xhamie. Por domthonë unë personalisht vet, po ta dëgjoni pse më mendje, unë preferoj të quaj pseudo-selefist edhe pse kanë quajtur të tjerë xhamie. Këta të shëmërin, merrin disa fjalë të dietarëve që kanë lavdëruar Muhammed ibn al-Xhanin, edhe shoqë Abu Turaimi, shoqë thon dietarët. Kupton? Edhe titulli i domthonë asaj i mësimit miti i xhamive për mua Abdurrahimi. Vet termi i erdhon është domthonë për klasin tas koka tas domthonë nuk di domthonë është out fare, s'ka lidhje me asnjëse. Fjala mit. Nuk ka lidhje kjo lloj fjale me atë që pretendojnë ata. Kush e mendon atë miti i xhamive? Kujton, kush e lexon fen parë kujton se ulem idhulli i tyre, kupton? Kush kujton domthonë pamjen e jashtme sepse fjala mit është një person që le ngren lasur me bozot. Kupton? Që vetë mënyrë se kanë shkuet të rëgojnë që ata janë kokrat e ignorantëve, nuk njëvin asë Shqipën, nuk njëvin arabishtën, në pëtën? Edhe marën pas e disa fjallë djetarësh për Muhammed ibn al-Xhamin. Thushti valë, këto fjallë djetarëve e kanë futur në gjenet Muhammed ibn al-Xhamin. Në pëtën? Edhe kjo është metode që përdojnë ata. Qa bëjnë? Marën disa fjallë djetarësh për cilat në cilat kanë folu këta djetarë mirë për një person. Pastaj këto fjalë të mirë këtë përdesa ka folur mirë për të, atëherë ky person, ky është i pagabushëm. Ndaj rezultatin që çdo gjë që thotë ai është patjetër është e padiskutueshme. Kjo është teoria e tyre e përgjithshme që përdorin ata. Edhe po them vallahi. Këtë lloj gjë që përdorin ata nuk e ka të vështirë ta bëjë çdo kush. Mund të shkojë te disa dietar, të tregoj të skitë mia i kam. Kupton? Që kam marrë profesorët e mia, disa njerëz të njohur më ato tregoj një ku jam, kupton? Që nga lavdëruar ata. A më shpoton këtë Allahu? Më shpëton kjo më prej humjes, a më ruan kjo më prej humjes, pastaj kjo të zgjidhje domun që ka vënë ta dietar. Vall, është për atë që ka kaluar dhe atë që shikon ai, por është për të ardhmen. Për çfarë është kjo? Sepse këta pretendojnë, përdesë ka vënë të zgjidhje filani, atëherë çdo gjë do thotë ai në të ardhmen është, domethënë është kështu domethënë nuk ka fac kadence. Kjo të zgjidhje kur dietar është pa fac kadence, kupton? Nuk s'ka donë asnjëherë. Të zgjidhje pa fac kadence, kupton? Deri vdekja i është uzuar, nuk humbet këtu. Prandaj për këtë do nuk ka problem. Vazhdoni me merrni për ti. Qëllimi është domethënë, desha t'rregoj më anë saj domethënë që këta pret të thanë, kishin më kishë shkëputur një pjesë mësimi im, po që këna ka qenë xhamie, e pastaj thoshë çka ka thënë dietar për xhamiet, ka thënë që Muhamedi ibn al-Xhami është i mirë, domethënë që ky domethënë ja ka futur kocë ka kundërshtuar dietarët. Unë rrëdhë parë për mëndë që i kanë thënë disa njërës për ta që që në gjamië, unë vetë i që pseudo-selefisë, dhe më dhënë pretenduës e selefisën, por që janë largë për ti. Ata kanë shkëputu një pjesë të mësimit tim dhe kanë lënë pjesën tjetër. Që unë vetë kam shpjeguar dhe vetë temat e mësimit mje, nuk kam qytu temat e gjamië, për kanë thënë pseudo-selefisët, janë 13 ligjerata. Ata e më shumë, këtë ka dashallot në dalin. Qëllimi është që këta, do më thënë, këta pseudo-selefistët, parimi tyre bazë është që ata marrin një person, gjen disa lavdërimi që ka bërë një dietar për ta në një filan kohë, edhe pastaj e ngrenë atë në qiell edhe e bëjnë atë në gradën e profetit sallallahu alajhi wasallam. Dhe thonë, kush e do atë, ai është i udhëzuar, kush e urren atë, ai është i humbur. E thonë, kanë thënë se levut, sharri i Muhamedit është domethënë është shenjë bidatçive. Edhe e ngrenë pastaj atë rabin e tyre në gradën e Imam Muhamedit. Dhe vallahi them është padrejsi e madhe me i krahasuar aty. Padrejsi e madhe. Ai nuk mund të krahasohet me nxënësit e nxënësve të tij, e jo më të jetë domosdën gradën e Imam Muhamedit. Imam Muhamedi torturou për hir të Allahut.
I kanë thënë Bishr al-Hafiz, që ka qenë një prej zuhatëve në kohën e Muhamedit, a nuk po ngrihesh ti të flasësh si fleti Muhamedi? Edhe i thot Bishr al-Hafiz, a doni që unë ngrihem të kryej detyrën e profetëve? Këta pretendojnë që Rabi ibn Khalifa po bëgat detyrën e profetëve sot. Kupton? Që si ka hyrë një gjem rrugt të Allahut, kupton? Por ai është ai i cili fut gjemba në rrugt të Allahut për muslimanët. Qëllimi i tua është domethënë që këta mënyrë se çfarë bëjnë këta, domethënë marrin disa tezkia, disa lavdërimi që bëjnë disa dietar për një person, edhe pastaj i përdorin ato domethënë për ta ngritur në qiell. Mirë, po duon marrin disa tezkia për ata që këta i quajnë armiq dhe i përdor kundër tyre dhe shikoj pastaj çfarë gjullurdi e madhe bëhet mes tyre. Pse? Për shembull, ata thonë Rabi ibn Khalifa është i mirë sepse ka lavdur shemin bazë. Dhe unë them, edhe se Manaudin ka lavdur shemin bazë. Kupton? Madje për Selman Audën ka thënë fjalë më të mëdha është shemi mbazë se çka thon për Rabien. Për Selman Audën shemi mbazë ka thënë që është Alama, dietar i madh. Kupton? Pse ju Selman nuk e merrni për bazë kurse fjalët e shemi mbazë për Selman nuk e merrni për bazë kurse fjalët e shemi mbazë për Rabien merrni për bazë? Ëh? Gjithashtu edhe Sefer Hawane ka lëvduar, pse fjalët e shemi mbazë nuk i merrni për nuk merrni për bazë për Sefer po i merrni bazë për Rabien? Ëh? A është janë vetëm mbazët. A kam lirë ato për ju? Po që s'kam lirë, s'kam lirë për dy palë. Po s'ka të mbler për asnjëra, po pas s'ka të mbler për Selmanin, s'kam lirë për Rabia atë. Jo po kam fol dietar të tjerë keq. Po patëm fol keq për të kam fol keq për këtë. Por feja e Allahut nuk merret me fjalët e njerëzve, kurse këta nga që feja e Allahut i ka marrë me fjalët e njerëzve, shumë verbërira të tilla, duke prjedhur me gjëra të tilla me nivel kaq të ulët logjik dhe fetar. Ka rënë një lloj llumbi të tillë, në cinë ata kanë rënë një lloj verbrie që ti domun kur fillon flet për fe, tron Kur'an, Sunet, ixhma, ai do të më tregon ti kush ka për dietar merr bazë, duhet emra. Nuk i më fton argumentat aty, do të si merr, do patjetër ta kalosh domun gjithë fentate në trutë dikujt. Nuk mund ta marrësh drejt për drejt Kur'an, Sunet, ixhma, siç thosh te Muhamedi. Mos më imito mua, mos imito Sufjanin, mos imito Malikun, por merret me kemi marr. Ta ja, nuk ka kështu. Do të patjetër kalojmë nëpër trutë filan dhe vistanit. Po s'ka në trutë filan dhe vistanit, nuk quhet fer. Qëllimi këtu është Ibn Taymija thot, kush e bën një person përveç profetit sallallahu alaihi wasallam epiqendër në atë lloj grade që kush e do këtë person dhe përputhet me të është për sunetit dhe kush e urren atë dhe kundërshton atë është për bidatçive, thot Ibn Taymija, ky vetë është për bidatçive, për të humbur edhe për njerëz të porçar, siç veprojnë gjë të tillën të cilën thotë Ibn Taymija e veprojnë grupet e humbura që ndjekin imamët e filozofisë në çështjet e fesë. Ky është parimi i tyre. Dhe domethënë po e them këtë gjë dhe e përsëris dhe e cilsoj sepse kjo është në vërtet një prej parimeve bazë të harkistave. Dhe qy harkista, tash po na bëni hallon të futem pak tek historiku, pse janë quajtur harkista këta? Këta janë quajtur harkista sepse vëllezër musliman ata pretendojnë një grup i hakut, grupi hakut thanë vëllezër ta ngru, jo grupi hakut, por grupi harkut. Kan marr harkun duke gjujt muslimanëve duke vra vëllezër musliman. Por ne i quajmë nga grupi hakut dhe ngeli grupi harkut. Donë sepse janë deformuar nga e vërtetë dhe kanë marr ato shtizë duke gjujt me harqe muslimanëve. Kupton? Por ne i thon grupi harkut. Fatikisht domthonë ky lloj emërtimi është emërtimi që përdoren domthonë njerëz të thjesht. Ata emërtimi i tyre më i saktë është që quhen pseudoselefista. Pretendojnë se janë nisën po janë shumë larg. Edhe unë them që ata janë prej grupeve të humbura. Nuk them për 72 se kjo takon mua, po them tani nuk takon. Por ata njerëz të humbur. Edhe fakti që janë të humbur, që ata kanë marrë një person përveç profetit sallallahu alaihi wasallam, edhe i duan dhe i urrejnë njerëzit për hir të tij. Dhe kush e bën një person till, ai është prej grupeve të humbura dhe për aty që kanë përçar muslimanët. Prandaj dhe Shej Bekir Buzeidi ka folur për ta dhe për imamin e tyre Rabien Mutkhani dhe i ka rënë kokës, ka bërë një libër për këtë gjë. Të snifun nasi bejnë dhe një ulikin, thot cilësimi dhe ndarja njerëzve në dëmjetë sigurisë edhe hamendësisë. Dhe ka folur kundër këtyre harkistave, edhe i qunë ata kasap, kështu i qunë Bekir Buzeidi. Do kishtë dëshirë të kështë pas librin tim për para, këtu po a them me para vërsi fjallin e Bekir Buzeidi të libri ti të snifun nasi bejnë dhe një ulikin. Ka shkujtë të libër para... Tashi jemi domethënë në 1435 e ka shkruar rreth vitit 1413 para 20 vjetësh, po thjesht ka shkruar librin. Thot feje ti el-Cerrah el-Qassab.
thot vjedh thot ky kasapi te një grup ftuesish. Te një grup ftuesish. Thot fejërmi bi kadhifët bi kadhajf minë të tuhem, dhe i hedh disa predha akuzash. Disa predha akuzash. Akuzet ti të kota. Fejërmi bi kadhajf minë të tuhem. Pasaj hedh me strugës. Hedh zhdekur, dhe mëndë që pasaj akuzoj shpif kundër ti dhe në zorin se gjeqë se në të vërteta. Ose gjerët e cilat po që në të vërteta nuk e në humbje. Dhe akuzoj për të që kështë humër se ka thëmë të e hedhë rrugësit në gordër, pas e në fund fare, thot, hiqinit në gordër nga rruga, se largimi i mundimi nga rruga njerëzë është prej imanit. Tënë? Në më dhënë, prej imanit së përstyrës, largosh mundimi nga rruga. Ndërsa, ta vrasë është muslimanit, ta guzë është shvivë, nuk është prej imanit. Kjo nuk është kundështimi imanit, fare, kjo është prej imanit, është dëvoqëmëri. Që qërë që farë dhëjt dualizmi të poshtër, këte thonë, në më dhënë, ne duhet të ndjekim sunetin e profetit sallallahu alajhi wasallam, pastaj prej sunetit profetit sallallahu alajhi wasallam sipas tyre është të shpifësh kundër njerëzve të mvesh atë që s'e kanë. Të mvesh atë që s'e kanë. Prej sunetit profetit sallallahu alajhi wasallam është të hash mishin njerëzve. Të hash mishin njerëzve. Pravuar të këta domodin kanë marrë domodin një lloj supergjiri shumë madh Allahu na ruaj nga sherrri i tyre. Edhe problemi i tyre kryesor është ata domodin sa çuditshme është ata marrin dhe fusin grupin e tyre edhe nuk shkon te tjerë. Pse? Sepse parimi i tyre bazë gjë e parë që mëson xhamati i tyre është fanatizmi. Gjë e parë që mëson xhamati i tyre është fanatizmi. Çdo mëson fanatizmi, ai thot fen do ta marr vetëm për filanit. Edhe ai personi i cili mbyll trut edhe me të vërtetë merr fen për filanit, atëherë nuk ka shanse të gjejë asgjë për diku tjetër. Pse? Sepse ai sa e shikon, ky është i humbur. Nuk kanë për argumente fare, diskuton çfarë argumente ata. Çfarë argumente janë gjëra pa diskutueshme. Derisa arrin atë ignorancë aq të madhe, sa thot për çdo gjë duhet pyet dietarët. Llogarit ti tash i mund të jesh në fund një vend i shumë larg. Vdiqi person. Atë ja falim ose falim xhenazën atij. Ta pyesë Fozanin telefon. Vdiq Sokoli. Atë ja falim xhenazën Sokoli, di Fozanin kur Sokoli? Këta du fetva për shdoj gje, që dhe për detaj më të vogla, du më dhëmë. Filani, dhe du me emrë fetvan, filani nga, filani qytet, i është prish abdesi, a i quët do në ta marrë dhe një abdesi si dhe marrë, që shde marrë? Du më dhëmë, njërancë e madhe. Një loj fanatizmi, një loj verbrije që ditëshme, më të vërtet shikon të ta, du më dhëmë, vëllaj, kur shikon të verbrin e tyre, thua, Allah i më shiroft hanefit. Allah më shëroft hanefit. Sepse hanefit të ke funit fare, u bën fanatik mbas një imamit njohur, imam Buhanifës, ka qenë njohur, kurse këta të vëllën e ullë në përnë dërën dhe nivelli, që subhanallah është e çuditshme, në bëjë njëri u fanatik mbas një personit si nuk është e zishuar, bile unë po të regoj një vla musliman, ka të kuar, kur e qenë haqë para disa vitesh. Dhe këte e themë vëllaj, sepse është e domozosh me thanë. Ka të kërë është e me shuar Hasan Selmani, është nga njështë nga njështë dhe një orë ditur në Jordani, nga djetar të hadithit, në marishë nuk përpudhe me të në disa qështën, në ndërtosh nga kite në murgjive, më radhë, nese, a i është një që ka dije, nuk i më hodhat. E ka pyetur një person për Rabir Medhalin, e njofë shumë mirë shqiptarë këtu, nuk ka nevoj për emra, kur e qenë haqë, i ka thënë që me ndimi ki për Rabian. Ky ma vetë bëhet fjalë. Më thonë, kam 7 vjetë që kam marrë shkollën, dhe një 2-3 vjetë tjera që ka qenë haqë, bëhet fjallë para 9 ose 10 vjetësh. I ka 9 ose 10 vjetësh. I edhe në që me ndimi ke për Rabien, në një që ka folë shumë më radhë, edhe thaj, ku është Rabien me të khalije që atë erdhët? Ka 10 vjetë që nuk kanë zirë një libër të dobishme për muslimanët. Ku e libër të tilët? Që për 10 vjetësht të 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 Këllë, qërë që shkruunaj, vëdëm filanën shumë, sejtë kutupi, dhe kam bërë sejtë kutupi, së kumë i qenë i blizë vetë. Më tënë? Qëllime është, dhe më dhenë që, ajo që dhe të rëgoj tu është lidhe me qështin e këtyre, dhe më dhenë që, thotim e temija, valla, e felim e temijes përputhet plotësisht të këta. Këta e në të mamë, së shtotim e temija, e kanë bërë një person, përveç profetit sallallahu alajhi wasallam, si sufizët kutub. Aqtab, el aqtab el arba, dhe më dhënë, janë ta e vlijatë më dhejnë. Edhe këta, el aqtab el arba, imë për të tërë Rabiel Medhalia, nga aqtabët e tyre.
Edhe kush e do ata i është ehli sunet, kush nuk e do ata i është bidatçi. Po kjo logjikë kë nuk ekziston valla, sepse i bie që rabiet i profet. Kupton? E çfarë thon? Kan thënë selefët, nxjerrin pas të sa fjalë selefësh, të cilat domethën ato nuk janë fjalë të profetit sallallahu alaihi wasallam. Po fjalë njerëzish. E ka thënë me kuptimin e duhur. Do kush e do Imam Ahmedin për sunet, kush e do Imam Ahmedin për sunetit. Kjo lloj fjale që ka thënë për Imam Ahmedin, kjo o do merret me kuptimin e vet të duhur që duhet marr ose për ndryshe nuk i takon ato ta keq përdorin. Si Imam Ahmedi, sa do i ditur tjetër me radhë, ngjelet njëri, ka gabuar. Imam Ahmedi ka lejuar, e ka luar një për transmetim me kem treguar, e ka lejuar që të betohet një profetin sallallahu alaihi wasallam. E ka lejuar këtë gjë. Po pas e ke prej djetarë ndëj, ke Imam Shafiun, ke Imam Malikun, ke Imam Nesaiun, ke Imam Bukhariun, gjithë njërë për të që të përmënda, ka pasur armiq nga djetarë që ka njërë për e sunetit brënda. E njërë që ndodhin, ka njërës bën gabime, ka qenë Imam Nesai, ka pas njërë, ka qenë një për djetarë, një për profesorve, që e ka përzën nga mësimi Imam Nesain se mendon se ishte spion. E ka përzën nga mësimi. Imam Nesain fliste keq për ta, dhe i fliste keq për ta. Imam Maliku fliste keq për Ibn Bidhibin, Ibn Bidhibin fliste keq për Imam Malikun. Ka pasur të arsye të veta. Çe i biçi, këta sjellin në sunet pse fliste keq për njëri tjetrin? Yahya ibn Ma'in nga dietarët e hadithit ka fol keq për Imam Shafiun. Qa i bije tërë, do që jam në mëjnë si ka për në sunetit? Qa janë të dhe parime që në zjerin ta, subhanallah, parime që diqme. Parime që diqme. Për të në parime që diqme, shkjull dhe parime që kanë zjer ta, do që... Po, që bëjnë? Shkë si vjen në zinxhirin ignorancës. E marrin parin e tyre, në zjerin disa teskijat për të, për disa djetarë që e lafdurin, dhe thënë, kjo është i lafdurur, sepse ka lafdur Finlandi Fistani. Marrin fjalë disa selefë që kanë thënë kush do të bëj Muhamedit, kush e doj Muhamedit për sunet, kush e urren Muhamedit është për bidatçive, e thon kjo tregon atë që Imam Muhamedi kohë sot është rabin me Xhalia ose dikush tjetër se punë ti. Atëherë përdesa kanë vdhurur të dietarët, ky është Imam Muhamedi, atëherë si Muhamedi themi, kush e do rabin për sunet, kush e do rabin është për bidatçi. Edhe ne themi kjo është tamam parimi i kupis. Kjo është fjalë më të mirë si trotu në gjeje. Këta e kam bërë një person përveç profetit sallallahu alajhi wasallam, kutub. E kam bërë epiqendër rreth tirrullot dashuria dhe urrëtia. Kush e do atë dhe përputh me të është për Isunet, kush e urren dhe nuk përputh me të, nuk është për Isunet, dhe ne u themi me të vërtetë ju jeni bidatçi për këtë gjë. Kjo është një prej parimeve. Dhe u detyrova zgjatën pak këtu domosë sepse kjo është domethënë subhanallahu kur kam lexuar këtë fetva vet. Më ka detyruar kjo lloj pjese që ta përkthej të gjithë fotonin e mëtimjes për shkak të atyre që kam qenë në Medinë kam pasur këtë fetva. Kam qenë në shkollë vet, duke shikuar të gjithë fotonin e mëtimjes, kam thënë kjo është tamam ajo që bëjnë grupi këta harkisat. Ata që janë domthonë pseudo selefistë që i thonë njerëzit harkista. Pastaj do të më themi o bi hadha yatabayyan anna haqqan nas bi an takuna hiya al firqatu an najih min hadith was sunnah. Thot për këtë arsye, thot me anë saj sqarohet që njerëzit që e meritojnë më shumë që të jenë grupi i shpëtuar janë ndjekësit e hadithit dhe sunetit, të cilët nuk kanë asnjë person që e ndjekin dhe tregojnë fanatik ndaj tij përveç profetit sallallahu alaihi wasallam. Shikoj, nuk kanë asnjë person për që e ndjekin dhe tregojnë fanatik ndaj tij dhe i duan dhe i urren njerëz për ti përveç profetit sallallahu alaihi wasallam. Kanë person tjetër ata, kurse këta kanë. Ta kam person tjetër. Qartë? Këta e përte dëshmojnë vetët me kujtë të tyre. Thot, dhe këta djetarët e hadisit e hadith sunet ta janë njerëzit që e njofin më mirë se çdo kush tjetër fjalët e profetit sallallahu alajhi wasallam, gjendjet e tij, dhe thot, edhe njerëzit që i dallojnë më mirë se çdo kush tjetër hadithet e sakta dhe hadithet që janë pasakta, edhe të parë të tyre janë një ata që i njohin më mirë dhe i kuptojnë më mirë kuptimet e hadithet profetit sallallahu alajhi wasallam dhe i ndjekin ato më shumë dhe i besojnë më shumë dhe i zbatojnë më shumë dhe i duan më shumë dhe i përkrahin më shumë se çdo kush tjetër dhe i urren më shumë se çdo kush tjetër ata që armiqsojnë atë dhe i duan dhe i përkrahin më shumë se çdo kush tjetër ata që i përkrahin dhe i duan hadithet e profetit sallallahu alajhi wasallam dhe i urren më shumë se çdo kush tjetër ata që urren hadithet e profetit sallallahu alajhi wasallam.
Kjo është domthon pjesë e përshkrimit të ehli sunnit. Pastaj thot ata të cilët fjalët e përgjithshme thot alladhina yaruna al-maqalat al-mujmila lama ja bil kitab as-sunna min kitab al-hikma. Thot ata të cilët i marrin fjalët të cilët janë të paqarta dhe i bazojnë ato, i kthejnë ato te Kurani dhe te Suneti. Domethënë nëse ti merr një fjalë paqartë, këtu është kjo shumë rëndësi. Vallai kjo ka nevojë për i them vetë. Dhe kjo ka inshallah me lenë Allahu ta lënë për mësimin e arshëm, ta shpjegojmë vetë inshallah. Kjo është çështje kur një person merr një fjalë paqartë, edhe të fjalë paqartë e bën bazë. Në bazë saj vendos don parime. Sipun e thënë që marrin ta, marrin fjalë për seleve. Selevë thon kush e doj Muhamedit për sunetin, kush e doj për bidatçive, dhe me anë të kësaj nxjerrin disa parime të cilat janë humbi në të vërtetë. Në vend që ta marrin të lloj fjalë që ka dhënë një përselebe, edhe ta peshojmë Kur'anin sunetin, kjo lloj fjalë sa peshon në vetë një kësi fjalë. Kupton? Por çfarë bëjnë? Bëjnë ato bazë dhe në bazë saj thon nxjerrin parimin e tyre në cilësi të përfrasë. Kjo lloj gjë, kjo ka nevojë inshallah për një mësim të veçantë në Allahu subhanahu wa taala, më dhuroj në rrugën e çdo humbje. Allahu e shpëlojë mirë të gjitha. Këta janë si njësoj janë, domethënë këta janë më të këqibile se te fundit fare, po themi çka, Rabia është një që merr me dije, merr me dije, te fundit fare merr me dije. Kurse mreti është top. E kur thu njerëzve që ai ka dalë nga suneti pse shoh mretin, domethënë nuk i di dot se çai ngjeli sunetit ose kupton çai ngjeli sunetit. Fatkeqësi. Kjo është fatkeqësi. Kjo është fatkeqësi. Ai i cili fton njerëzit për bashkimin e feve, edhe mbas sa i prapa ta thonë domodin që kush e shan ata jesh nuk e prej sunetit. Subhanallah. Kush prej sunetit është ai i cili i lpin kamat atij. Pa. Grupet e humbura. Si është çështja një dimensionit gjenimit, më thonë do jenë përgjithmonë gjithë gjenimit, apo në ditë mund... Në lidhje me grupet të humura, po pyet vllai, mirë, Allah shpreh mirë, nuk e di, më duket se e shpjeguam si në kaluar, megjithatë nuk ka problem se e shpjegojm prapë. Kur flasim për grupet të humura, thamë që në hadith profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë janë ndar umeti islam në 73 grupe. Kjo tregon që këta janë nga umeti islam. Domethënë janë musliman. Edhe kur themi që janë musliman, atëherë si i bie që nuk janë prishën xhenem dhe po hyn xhenem. S'bëhet për përjetësinë xhenem. Bëhet fjalë që ata po qesë humbin. Mund t'jenë gjenem për disa kohë, por do dalë nga gjenemi, do jenë gjenet më mbrapa. Qartë? Kurse po qese do themi që ata janë përritë në gjenemi, do më dhënë që si janë për umetit islam. Nikoj që profetit sallim thotë, do ndajtë umeti im shëtë të tërë grupë, që jeta nga umeti Muhammedin sallim. Pra në tu bërët fjalë për ato grupët cilët janë muslimanë, kurse ata që si janë muslimanë, do vi shpikim më mbrapa, do vi shpikim më mbrapa se qështë, në mendimin më të saktë të dietarëve, ata janë muslimanë. E kanë pyetur Aliun radhiyallahu anhu, "E kufarun hum qalu min al-kufri farru." Qala min al-kufri farru. Tanë kafirë janë ata, ata prej kufrit ikën ata. Aliun, prej kufrit ikën. Te kafirsa pak a shumë janë një lloj me avaritje. Po të shohësh në Tim thuj më kush janë te kafirsat, them unë se janë se një lloj me avaritje. Ata personat që bëjnë kafira, që fjalin kështu gjëra. Po ti vesh avaritjet janë pak a shumë njësoj. Gjolla, sot temin te kafirs e përdor çdo kush sipas asaj që i shijon atij. Jo, nuk flas për respekt. Dro. Te kafirs, nëse ka për qëllim fjalën te kafirs, atë person i cili quhen kafir, një musliman padrejtisht. Me avaritjet ashtu. Po bëllall, padrejtisht. Ato e thimi, po, këtu ka njëshmëri me haurishtët. Ndërsa, nëse sot, sepse të këfirës e përdojnë mërgjijet në qënë e të këfirësa. Sepse ta vetë nuk e më të rezi, qënë musliman, qdo dhe personi, dhe pse ka dhe nga feja, pas e kur ti e thua, i kësër musliman, dhe ti e të këfirës. Nikoj që në të vërdet, dhe e mërgjije. E mërgjije të humur. Sepse qënë musliman, atë të personi, cili sështë musliman në të vërdet. Edhe normalisht do të thonë që përdesë ata që janë muslimanë dhe që nuk janë muslimanë në të vërtetë, kush i kundërshton atë çfarë është? Është i humbur. Kupton? Kështu që sot themi, edhe dikur Imam Mahmedit i kanë pasur disa grupe të humbura Hawarij. Pse? Se thoshte kush thot Kur'anin që krijuar ka për kufër. Edhe qeshi Mahmedit kur e dëgjoi këtë fjalë, qeshi domethënë në formë ironike, me urrëtie, që qun Hawarij domethënë për këtë gjë, pse qun kufër domethënë thua Kur'anin që krijuar. Edhe Muhammad ibn Abdul Wahhab në kone vetë e kam pasur të khawarij, grupe të humbura.
Edhe sot, ka sa dush për tyre që përdojnë të, por e vërteta sot është, e vërteta që nuk do të më huar, është që problemi kryesor sot që ekziston sot mes njerëzve, nga më ose nga grupe më të përhapura, është grupi murrëshive. Grupi murrëshive. Ata të cilët sot quajnë musliman çdo person që thot me gojë la ilaha illallah, edhe pse nuk bën asnjë vepër. Sepse imani sipas tyre është vetëm gojë, edhe pse ata thonë me gojë thonë ata imani me gojë dhe me vepra, por në realitet ata quajnë musliman një person edhe pse nuk ka asnjë lloj vepre të mirë. Po tha, a thonë la ilaha illallah me gojë, thonë la ilaha illallah, ata janë musliman. Ne themi ju jeni murrëshie. Ata kurse këta që i quajnë musliman me gojë, ata janë kafira. Ata na thonë ne ju jeni të kafirza për këtë lloj gjëje. Edhe ne i themi llogaria jonë ju është tek Allahu. Llogaria jonë ju është tek Allahu. Kjo është ideja. Kush do më shumë zgjerime, un kam bër dy fletushka, është shenjat e murxhive dhe xharixhëve aty që kanë tepur tek fir. Mund ta fotokopjoni, keni edhe këtë gjithashtu. Kam bër një pasqyr. Imani sipas e sunetit dhe grupet humbra, murxhiet, e sunetit, xharixhët dhe mu'tezilet. Mund të merrni, shikoni dallimin me grupeve. Edhe këtu është seruar do këtë çështje. S'ka nevojë më për këtu detajuar. E kishte gjuajë një hoç këtë, e kishte lexuar, edhe kishte thënë për të domosht që e ka egzagjeruar shumë. Dhe unë i thash vllajt, thuaj ti hoçës, mi tregu kush janë egzagjerimet. Ka dhënë përgjigje? Hë? Pyete. Se ka kokë më na dhe mi tregu ku janë egzagjerimet. Po do të diskutojmë edhe sy të njerëzve më gati. Për egzagjerimet që pretendojnë. Gjithat më që quajnë musliman ato që nuk janë musliman. Murxhat i bie që të jenë musliman apo murxhit vetë musliman janë. Por janë të humbur. Kurse ata të cilët këta i quajnë musliman, që thon vetëm me gojë lelë, ai kafira. Po që është kafir dhe quhet ka muslimani që është musliman, nuk është si kafirët? Si? Ata një person që quhen kafirin musliman, ndërkohë që ai s'është musliman. Jo, varet se pse e quhen. Nuk është gjithmonë kështu. Të që i falë në gjënozën që thonë jo, jo, ai person i cili thot ja lejohet ja falësh xhenazën një jo muslimani, ai e quhet musliman, të jo musliman apo që nuk fat namaz. Ai e quhet musliman atë? Po e quhet musliman. Ai Iran. Atë duhet të dishë se kur thotë e ja falë, domethënë ja fal lejohet ja falë xhenazën një jo muslimani, ai e quhet ai jo musliman apo e quhet musliman, sepse nëse ai thot unë ja lejo xhenazën çdo kujt, atë kjo është gjuna, por nuk ka lidhje me akiden. Nuk ka lidhje çështë murxhive të mos falen namaz, valla. Ky person. Atëherë ne themi kush qun musliman. Atë person që shpreh me gojë la ilaha illallah, ose thotë jam musliman vetëm me gojë, po as nuk falet, as nuk ka gjon, as nuk e pse ka, as nuk bën haxh. Kush e qun musliman të thjesht sepse shpreh me gojë Islamin? Ky është murxhiu. Po pra ky është murxhiu. Ky është murxhiu. Po nuk ka lidhje vetëm me namazin. Domethën apo çitë valla, po flas me të. Domethën bëhet fjalë, nëse i thot për shkakun, po ky person që ka vdekur kjo agjiron. I themi atëherë domon ti nuk je për murxhive, themi po gabim e ke prap. Por nuk je për murxhive. Kupton? Sepse thotë pretendon që ky e bëni vepër. Do nuk qen musliman një person që s'bën asnjë vepër, por qen musliman që e bën një vepër, agjiron thotë, kupton? Ndërsa nëse qen musliman pa bërë asnjë vepër, atëherë themi ti je kokra e murxhiut. Ishte një thënie këtu se kishte njëri një kundërshtim, po po për aty përveç namazit. Aty do të kesh, këtu do të kesh. Këtu do të kesh. Atë kam në presion. Po më është internet? Është. Mbiet të gjejun, mbiet të gjejun. Një diçka që ka thënë në fund përveç namazit. Sa kishte njëri një kundërshtim, po telefon e kam bërë debat. Po mirë, ai që kundërshtet vi këtu, na. Se do të diskutojmë me ty. Jam sa më po namazin që është të shtylla ta nuk e di. Sa ka asë këto? Në namaz nuk është kufër, sepse namaz e përgjim... Ha? Kjo është? Yeah. Ishte që në fund përfundonën përveç namazit. Përsa shë kjo faqe tjetër. Së të një përqinë?
Kanë një pyetje tjetër? Ka një pyetje. Fjala khawarizmi, fjala kharaje, e khurjet del. Dhe në qytë khawarizh, se ata kanë dalë kundër muslimanëve, duke qytë qafjet, duke luftuar, duke vrarë muslimanët. E një janë qytë khawarizh, dhe i ka vrarë profetit sallallahu alajhi wasallam me këtë emrin, khawarizh. Do vi serimi të më mbrapa shumë. Si ta ashtë. Ja, vërda, e gjeta. Kjo këtu. Përvesh namazit, Allah, çek për çfarë problemi kishte këtu përvesh namazit? Çek problemi kishte? Kjo është lloji punë të gjymtyrëve, është shtylla e imanit. Ndërsa çdo pun nuk është pjesë të është përvesh namazit. Po namazi thash çfarë është? Është shtyllë. Pa ato që çfarë vjen ju? E thash. Po përvesh namazit, po më thoshë mua namazi është për shtylla, si është përvesh namazit thoshë. Se kupton ai, kjo është problemi. Problemi është ti, nuk është. Jo, nuk është kuptim që ka dalë prej feje, por kufri si kufër, domthoni ka rënë aty domthoni gjunafi i kufrit, domthoni ose vet kufri, domthoni. Por kur themi që një person po kufër nuk do të thotë domthoni domosdoshmë që ka dalë nga feja gjithmonë. Toni des? Ndërsa disa dietare kanë shpjeguar, kanë thënë nëse një person e quan një besimtar që është besimtar, qafir, sepse është musliman, atë ky ka dalë nga feja vërtet sepse ka qenë imani kufër. Kupton në këtë aspekt? Thuat, kupton në këtë aspekt? Që nëse e thonë në të aspekt, që ti e qafirë, sepse i është musliman, atë e kjo e qafirëve, ne e të këtërë. Po në sahabëve që u falë që gjithë nafënë dhe kërë në fundi brisin sahabët. Ata janë khawarijët, do t'i vlanë nërë, këta janë khawarijët, këta janë khawarijët, edhe këta, do mundë, se levet kam pas dy mendime për khawarijët, janë dalë nga feja, po jo. Dhe mendime i sakte, se levet që ata nuk janë të dalë nga feja, por janë gjuna fjarë shumë dhe, gjuna fjarë shumë. Nuk kam vrar, domethënë sahabët, ka mund të kem vrar tek tuk në një, por shumica e tyre kanë vrar të tjerë, njerëz të tjerë, jo sahabët. Në selamëtor libër. Jo, nuk kam vrar sahabët, domethënë shumica e kanë vrar të tjerë më shumë. Ato arkesa ato. Kem vetësinë e kanë vrar. Këta kanë ngjashmëri me xhavorixhët, sepse këta i nxjerrin njerëz nga suneti, siç i nxjerrin xhavorixhët njerëz nga Islami padrejtisht. Kanë gjashmëri. Dhe më dhënë këta, që kanë? Natyre këtyre është natyre khawarijshve. Vetëm se tema e këtyre është tem tjetër, kërse tema khawarijshve është tjetër. Dhe më dhënë këta, po jemi nuk është aty si si kanë ekstremisë, ekstremisë në këta, së bëtë fjallë. Në tema e këtyre është tjetër, këta flasin për bidatin, kurse khawarijshve flasin për imanin. Ata i nxjerrin njerëzit nga feja fare, kurse ata i nxjerrin nga suneti. Kupton? Kjo është dallimi. Dhe më dhënë këta lloj njerëz me këto lloj natyre që kanë ata, këta, me këto lloj natyre që kanë. Po sigurt kishin has hoxhallar, që ti nëzhin njëzë nga fejë, këta du përshin khavorinç. Këpëton i den? Si shia. Mi për nga që nuk kanë, kjo ka qenë caktimi Allahu për ta, a të të parë të tua ka mësuar si ti nëzhin njëzë nga suneti, dhe këta nuk shi që dëmëdhen, i thënë ata neza, i thënë arabët. Vetë dëmëdhen e jo natyre tyre, natyre dëmë për ti nëzhin njëzit nga e vërteta, shumë e padrisi, si ku se nëzhin khavorinç nga. Edhe këta që dishme është, ka një lëj, këta vetë, këta, ka një lloj dualizmi të çuditshëm. Çdo dualizmi, domethënë bashkangjitën dy lloj natyrësh kontradiktore të njëjtit person. Dy lloj natyrësh kontradiktore. Domethënë Hawarijët me të gjithë gabimet që kanë pas, ama kanë pas një cilësi të mirë. Kanë qenë Hawarij me të gjithë. Nuk kishin ata, nuk bën dallim ndër me prisit, edhe aty ishin poshtë prisit. Por ta gjithë njësohesh, çaj kapte shpata i rrafshon të gjithë. Kurse këta kanë çuditshëm. Këta me muslimanët, me njerëz të thjeshtë, me xhallarët, këta i ke si punë xhavorinçve. Kurse me prisat, këta i ke si punë murxhive. I ke murxhije. Kur vjen puna për prisat, e ulin qafën deri në tok. Kur vjen puna për muslimanët, ngrihen përpjet domosdoshmë sikur me qenë faraon. Kupton? Kështu që këta, domosdoshmë natyrën e tyre kanë mbledhur dy cilësi, kanë bashkuar dy cilësi,
kontradiktor që tregon një lloj disfate të brendshme që vujin ta njerëz vetët e tyre. Kupton problem shumë i madh. Si mund të që njeriu, domethënë njeriu është oj i egër i butë. Po jo i egër me atë që ke në dorë dhe i butë me atë që të ka në dorë. Ë? Po parnohat në madhë mështë, parnohat. Mos parnohat në madhë mështë, i piqë ti një qafira, përsta. A, ishtë, a vajtore? Thilë se.